Përshëndetje të nderuar teleshikues, në emisionin me shqiptarët e Amerikës, sot në studion ton kemi një mysafir special. Është profesor Besim Muhadri, i cili është autor i 13 librave deri tani dhe vazhdon punën e tij, kuptohet. Tani jeton në Amerikë edhe me Besim Muhadrin do të bisedojmë për pak gjëra sot, sepse të bisedosh me Besimin të duhen orë të tëra. Më të koncentruar jem, kur e dim që Besimi është edhe rapsot i Kosovës, më të koncentruar jemi të dim diçka rreth jetës së Taf Pervizit. Taf Pervizi i njohur në historinë e Kosovës për trimërinë e tij, Taf Pervizi i cili jetë enigmatike se ku vran shokët e tij, çfarë ndodhi me të, kush ishte Taf Pervizi që akoma nuk dihet historia e vërtetë për të, por Besimi e din, sepse ka bërë një studim për të. Atëherë mirëse erdhe zoti Muhadri. Mirësëgjetje zota Doda, ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi, faleminderit shumë që erdhët në studion ton. Atëherë unë e kam në dorë broshurën për Taf Pervizin. Unë e di që ju keni gjurmuar shumë për Taf Pervizin. Çka mund na thoni, kush ishte Taf Pervizi? Taf Pervizi është një burr i Hasit të Kosovës, i cili u lind në vitin 1919 në kraj të Hasit. Natyrisht ishte nxënës i Shtefan Gjeqovit. Do të thonë në zyrën të Hasit, aty krau shkollën e parë, kur siç shprehet edhe ai në një rast mësova shqiptarizmin. Do të thonë shkollën e shqiptarisë kreu në vitin 1928, 29, kur edhe u vrau Gjeqovi. Taf Pervizi, thënë konkretisht, ishte antar i fundit i Komitetit Shqipnia e Lirë në Seli në Rom, pastaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ai mbeti në Rom, domethënë krejt jetën. Taf Pervizi ishte gjatë kohës së luftës së dytë botërore, ishte partizan. Domethënë i takon të brigadës së 5 sulmuese të udhëhequr nga Sheqet Keq. Por në vitin 1945, me kalimin e brigadave në Shqipëri dhe me luftën e Drenicës, luftën e Shaban Pollushës, dhe Taf Pervizi me kuptimin e realitetit të ri në Kosovë, kuptohet ku Kosova ranë në administrimin serb, do thonë në administrimin e dhënshëm serb, nuk u pajtu me atë çka ndodhi dhe u detyrua që bashkë me qetat e tjera të tëra shqiptare të njohur siç ishin Nduo Prodheshi, pastaj marrëmbajtari i Lumës, Ilaz Peka, shumë personalitetet e Gjafer Deva, shumë personalitetet e tjera, u detyrua që të sterbohet diku në malet e Hasit, në malet e Pashtrikut, dhe në vitin 1946, konkretisht në vjeshtën e vitit 1946, 80 burra, më thonë, të Kosovës dhe të Shqipërisë, arratisën përmes bjeshkëve të Pashtrikut, të Maqedonisë, dhe kalojnë në Greqi. 82 vetë u nisën dhe në Greqi arrin vetëm 22. Do të thonë 60 vetë vritën në ato luftat, sidomos në malet e ato tre kombëve të Maqedoni, Greqi, Shqipëri, do të thonë vrasja aty ndodhi dhe ato varreza, ato varra ato si mbeten aty sot kësaj dite ende nuk e dihen fare. Taf Pervizi arriti në Greqi në vitin 1946, siç thash, aty qëndroi për një kohë, sepse nga trysnia e organizatës së Borje Pirit, që bëhej për t'i bidhur këta njerëz si të antarësonin që të ishin në kundër shtetit shqiptar, nuk u pajtuan këta, dhe u detyrua që me një pjesë të shqiptarëve të shkonte në Stamboll. Në Stamboll qëndroi pak kohë, sepse aty ndodhi një aksident kur Taf Pervizi vrau një kurd, domethënë sepse ishin në shërbëtor edhe të kurdëve të njerëzve të tjerë që ishin aty, dhe pastaj kaloi në Siri. Definitivisht ai vendosi që prej Sirisë, me sugjerimet edhe të nënës mbretëreshe, që kishte një takim me atë në Siri, mori sugjerime që të shkonte në Rom, kryesisht në ftesën e Said Kruzit, që ishte kryetari i partisë katundare në kohë. Ata arsohet në Rom, domethënë definitivisht arriti në vitin 1949 në qytetin e anëshuar të Romës, ku filloi aktivitetin e vet kombëtar, dhe pastaj me themelimin e Komitetit Shqipnia e Lirë ai u anëtarsua, dhe kaq në vitet 50
ku filloi të ngushtohej me një farë forme aktiviteti i Kombitetit Shqipnia e Lirë, apo mos interesimi i botës perëndimore për rrezimin e pushtetit qoftë në Jugosllavi, pushtetit komunist edhe në Shqipëri, ta përvizit që ndaj në Romë, ndërsa një pjesë e madhe e anëtarëve të komitetit në krye me profesor doktor Gjep Krasniqin arritën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës këtu në New York. Domethënë në ndjen ju ku ky komitet siç dihet ka pushuar dikon në vitin pas rënies së diktaturës në Shqipëri, ku ata konsiderojnë se Shqipëria është e lirë, domethënë ka rritë demokracia dhe Komiteti Shqipnia e Lirë pushoi. Dhe kaq ta përvizi thashë më parë, nuk u pushoi aktivitetin e tij për 60 vite më radhë. Domethënë ishte në shërbim të çështjes kombëtare, në shërbim të atë dhe unë mendoj që ta përvizin kam kontaktuar, me qëse ishte dhe vendasimi për herë të parë në vitin 1996, ku Lazaradi kishte botuar në Tiranë në një libër me titull Njeriu rrugës së gjatë, ku tafa tregon të gjitha ato peripetitë e tyre të luftës, të vujtjeve dhe të përpjekjeve të tyre për liri Bashkimit Kombëtar. Qëllimi i tij ka qenë Bashkimi Kombëtar dhe për këto merita ta përvizi merr dekoratën nga presidenti i atëhershëm i Republikës së Shqipërisë zoti Sali Berisha me motivacion për organizator dhe luftëtar në luftën për pavarësinë e Kosovës dhe Bashkimit Kombëtar. Me që ka qenë nxënës i Stefan Gjeçovit, me do mos tjetë një nacionalist, kuptohet. Ai ishte i antarësuar edhe në partinë e saj të kryezijut, partinë katonare, si që quhenin ata. Gjatë luftës ishte një partizan, një antifashist. Pas luftës ishte një antikomunist. Çka do të thotë kjo? Taf Përvizi nuk e shifte se ku është forca, po e shifte se ku është drejtësia, apo jo. Po të drejtën në bisedat që kam pas me Taf Përvizin, ai thotë unë nuk kam qenë asnjëherë kundër Shqipërisë. Domethënë sepse ne kosovarët thotë shikoshin në sy tjetër nga brigata shqiptare e Shqipërisë. Ne na interesonte në Shqipëri, sidoqoftë, sepse me ekzistimin e Shqipërisë thoshte mendojmë që ekziston edhe Kosova. Prandaj gjithmonë me shikuar thoshte në një sy tjetër. Bile na ka tuajtur edhe komunist. Ta Përvizi nuk ka qenë komunist, ka qenë një partizan, një luftëtar shumë i devotshëm, po që nuk është pajtuar me realitetin e ri për masakrat që bëhen në vitin 1945, sidomos prezant provosin e njerëzve dhe futjen e prezant të nënshkruajnë ata dhunshëm në sistemin në Serbi. Ta Përvizi nuk i merr gjë tjetër, thash edhe largohet nga dheu, shkon, kontakton edhe njerëz, veprimtaria e tij ka qenë jashtëzakonshme. Thash edhe parë adetarizmin e morën nga Gjeçovi, do të thotë që ka mbet gjithmonë në zemrën e tij, në mendjen e tij adetarizmi i Gjeçovit. Dhe ato mësimet e tij si fëmijë, po dhe pastaj në kujtimet e të tjerëve që ka pasur, që adetarizmi ka marrë nga Gjeçovi. Normalisht edhe nga xhaxha i tij Bajram Përvizi, siç më thoshte, se ka qenë një mik shumë i ngushtë i Stefan Gjeçovit.